kam qenë tepër, tepër, tepër e qetë. Sa së të shkëmendje ty? Ku e ke marrë prej qatë forës për qëtësi? A, po edukata familjare. Sepse thonë të baba kështu. Po deshe që ta bardhë shjetën tante, kur më së mërzit? Qdo jo mërë me qëtësi, thështë caktim për i madhët zotë. Dhe të pranësht caktimin të madhët zotë. Dhe kur hajshë e jenë ditë një copë bukë. Se u dhejtë 18 që e kam pas 200 gramë racionin. Kur bona me thmi, bo 400 gramë. Pra, thonë të baba, është caktim për i zotë dhe neve nuk duhet të ankohemi. Edhe një. Mos shqitë, thujte, po vetëm blej. Digjo. Dhe blej atë që të përqetë ty. Se ja mund të jenë të dy filxanat. Ti përqekte, unë përqejete. Unë se përqekte të atë, përqejete. Pra thonë të atë që të përqesh, atë të veprash. Që të përshtatë ty për mendimin të atë dhe për zemën të atë. Edhe unë atë rejkom kërëja shumë me shumë respekt të të këshila. Për indet mi. Edhe në pra të u është tërsi në për cilat të këshu. Kur më së ullë, rri vetëm në kampë. Kur të ullësh, hajë ullë në shfiton dhe dhe flejtë për deshe. Në punja. Puna. Edhe ashtu është. Edhe ashtu është një edhe sot. Me kretat pun që e ke bo, edhe e ke një shëndet shumë të mirë. Zdo fest që ka pas Shqipnia, unë jam dekoru. Ta shimë 2012-ën, kishe 100 vjetori përmërësisë Shqipërisë, në në dekoru në të gjithë të edhe në sekundinë, në gjithë shoqët e mjë, gjithë në edhe atë grupë që kemi qenë, grupë shumë i mija. Për punën? A, ishëm njerës të mija. E pranum sistemin tonë, ashtu si që ishte, dhe sonishim. Se të thashë, për i fjallë gëshë, kështë e 50 në burë. Pra ne e pranum edhe sonim ne. A ka pas të mirë, edhe të mirë a i sistem, a vështë këqia ka pas? Për mu s'ka pas asë një të mirë, vetëm këqia ka pas. Për mu. I përmend e domësime, se sa ja ka je popullit. Për dhe i sa, hoqë fenë, dhe s'kishim, edhe ekonomia ishte shumë e dobër, një një kur është i ndeshëm në punë. E kujdo qofte e punaj, e huja i atja, edhe hasmi tatë me qenë, është mirë të bëshë. Si është ma e mira. Edhe ne punonim ashtu.